Hajde, Klod, që ki me thonë? Tham prapë që ke pas për pasi bisedë me mu. Që të kom provoku unë e ty? Ti je si tip që ban shumë hajgare, je provokuse vetë. Tash qysh mu më thojnë flirtuese dhe ti je provokuse. Sa Atë shumë kom ke ha ardhë provoku? najherë desh, vlla. Jo, asnjëherë. Ata kom ba najherë me sy. Jo, asnjëherë. A, Po s'thash qashtu. A tu kom afru të kom Unë nuk thash prek. Benita më ka provoku. No, yes, ke thonë, Benita provo... Që aty më ke rëndu tepër me fjalë. Provokime këtu të na, i nxajnë tepër keq. Provokime, vlla, bitch. Kush tha ty që provokimet janë në tendencë seksuale? Qa e para, kush tha ty? Ti vazhdon e thu kam shoqëni me ty, e kam shokin më të mirë, shokin më të afërt e krejt. Qysh po del ti e në prime e thu kam pëlqim për Klodin. Kjo është lojë. Unë të di lojën, të di të më di që i të Hello, lojë. pse të lujt? Mu ka zhvillu ai pëlqimi, tek, tek, Ko tek, mo bre, tek. mos e fut këtu. Edhe pse i kam 22 vjet, di çka bëj, di çka menoj, di kujt i shprehi pëlqim. Sa për Endrin, okej, Endri e shkuar e harruar më me thonë, që s'ti intereson. Dhe që ceka, se ma kam përmend sot shumë Endrin. Se ti që çka ke lojë? Nga, me pëlqime nuk lojë. Ama qysh mund është ti 2 muaj me një Amo. person me kon shok, Yes, e mas 2 muajsh ti bjen e merr, po të kam pëlqim për ta. Yes, pse? Edhe ku të rrjedh pëlqimi? Bash për shoqnisë rrjedh pëlqimi. Edhe pse ki femën, unë e prap se e prap, nuk muj me mohu. Kam pëlqim për dikon, kam. A diçka gabim? S'është gabim, bash shumë e pabesueshme. Hajde. S'ki nevojë. Ja, hajde, hajde, hajde. Hajde, për qefin pos. Hajde. Kom thanë, po besoj që se cila femën kish pas qef me pas Klodin krah. Është mashkull me klas, është mashkull vlla me edukat, din çka fol, është i artikulum. Po pse s'ke fol me mu, me që ke pas këtë pjesë, po ke fol me Ludon? Se kom di. Që se ke ditë? Që ke Se kom di për me fol, hala isha më dyshje vlla, ajo me një andër, ajo me një realitet. Ha, Klod, mu së më qitë në tension. Për tensioni më re? Mu së më këqë. Në s'po këqyje. Që e të mendu? S'po të besoj. Shprehni ato që e keni mrena. Mos e mani mrena, hekne. E shprehni, a bëhet, a s'bëhet, me kohë. Jetës kur si dihet. Kur. Ma ka të irritable. Pse? Ama shumë vlerëson ti shoqënin që ke pas me mu, Yes? apo pëlqimin? Dyjat, Klod. A mundën me funksionu dyjat bashkë? No. Se ti më prej momentit që shpër pëlqim, ti din që oke me marr ato që dën, oke me prishë shoqënin. Yes. Yes. Qyre, shpirti i Benitës është rrezikante. Vaj, veç e di që që femna e me ka me mvra mu. Benita nuk flirton, Benita vepron. Par tipiku. Një pyetje tash, unë po du me qitë Hajde. okej. Me pas kanë unë e single. Qa kishe ba? E kisha bërë të ditur pak ma herët. Qyre bre, o shajtan. Por prap Benita nuk të kisha për mas, edhe me kanë single. Këta e di. Unë me Klodin, me sy komunikoj Londër. Beso, Ja, menon që Klodi ka pëlqim për ty? nuk e di. Ki dyshim. Këtë pjesë nuk e di, unë e di që femrën e do, e vetë e don. Vlla s'e ndron me sen, po njeri mundet me pas një flirtim me një femën tjetër. Mundet me tërhek pak, ose Do të mundet thonë me që ky pas një me një afrimiteti shoqëror që Klodi e thët, realisht ju qikat e sheni pak ma ditë.